Shëndetje të dashur nxënës. Unë jam Armina Kuçi, profesoresh e lëndës gjuhë shqipe dhe letërsi, pranë gjimnazit 7 Marsi në Tetov. Njësia mësimore për sot është jeta dhe veprimtaria letrare e Aleksandër Stavre Drenova, për ndryshe autorit pantoma, Azdreni. Si që shifri në këtë slajd, kemi të paraqitur vitin e lindjes dhe të vdekjes së tij, 1872-1927. Më poshtë kemi vendosur një fotografi të Azdrenit dhe më pas kemi një rotacion ku na bën të kuptojmë më shumë rreth jetës së tij. Kemi termin publicist, patriot shqiptar dhe poet. Publicist sepse ishte një ndër ato që publikonte vazhdimisht çështje politike, vepra adetare, poezi të tij e kështu me radhë. Patriot shqiptar sepse gjithmonë ai kontriboi për kulturën dhe traditën shqiptare edhe pse ishte jashtë, jetonte jashtë Jugut. Poet sepse ai botoi tre veprat e tij kryesore që kishte poezi me motive të ndryshme, adetare, patriotike, erotike e tjera. Jeta e Azdrenit. Ai lindi më 11 prill të vitit 1872 në fshatin Drenov, ku fshati Drenov është në afërsi të qytetit të Korçës. Fëmiria e tij nuk ishte aq e mirë, sepse nëna e tij e la që kur ishte i vogël, ndërsa babai ndroi jetë në moshën 13 vjeçare, ku posaçërisht ai ngeli jetim që në atë vit. Shkollimi i tij. Shkollimin fillor ai e kreu në vendlindje, në gjuhën greke, ndërsa shkollimin e mesëm ai e filloi në gjimnazin e Korçës, posaçërisht në gjuhën greke, por e la të papërfunduar, nga që nuk kishte kushte ekonomike. Dhe për këtë arsye ai vendosi të migronte në vitin 1889, ku shkoi pranë vëllezërve të tij në Rumani. Në Bukuresht, mbizotronte një frymë patriotike e kolonisë shqiptarve, ku ishin shoqërit dituria, drita, ku kishin kulmin më të madh të veprimtarisë së tyre, dhe posaçërisht a i dha kontribut në këto dy shoqëri. Më pas, më vitin 1892, Azdreni u bë antar i shoqërisë drita, ku dha edhe për këto shoqëri kontribut të madh, por më pas do të kuptojmë se çfarë do ndodhë me këto tre shoqëri. Ka fundi i shekullit 19, studioj në një shkollë normale që ishte e hapur në Bukuresht. Por, për këtë arsye, ai e la sepse kishte kushte ekonomike të vështira dhe dha kontribut tjetër për një jetë më të mirë. Në vitin 1900, ai nxjerr në skenë Azdreni, ku shpreh pikëllimin e madh rreth humbjes rraj frashrit. Ai e vet e thot ku, isha ai që më frymëzonte, të merresha me poezi. Më 1905 bën përpjekje për të nxjerrë një bursë studimi për në Austri, por edhe kjo i dështoi. Nuk pati sukses. Më 1903 filloi të kontribonte dhe me organizimin e kryengritjeve në marrëveshjen me Thoma Avramin, ku i ndihmoi të krijonte lidhje me njerëzit në Shqipëri për të organizuar kryengritje kundër Turqisë. Kjo përsëri i dështoi sepse e vran Thoma Avramin dhe nuk kishte përpjekje tjera me këtë bashkëpunante. Më 1905 u dërguar nga shqiptarët e Bukureshtit në Konstancë, ku atje do të hap një shkollë fillore dhe një vit do të shërbej edhe vetë si mësues. Kjo shkollë u hap në vitin 1905 dhe jetoi deri në vitin 1919. Më pas në vitin 1906 ai ngriti në Bukuresht një degë të shoqërisë Dia. Këtë që e përmendëm edhe më lart, tre shoqëri që u bashkuan, por më pas që do të shuheshin. Në periudhën e kryengritjeve, ai bashkë me Ismail Qemalin dhe Kura Kuqin në mbledhjen e rëndësishme që flamurit të ngrihet në Vlorë, dhe për këtë arsye ai e shënoi edhe një poezi ku ja kushtoi Vlorës. Pas shpalljes së pavarësisë, si të gjithë patriotët që u pritën mirë princin Vit, edhe Azdreni njëjtë, por shumë shpejt u dëshpërua. Azdreni në të njëjtën kohë vendosi që të vinte në Shqipëri dhe ku vazhdoi të jetonte vetëm 6 muaj, sepse pa një pikëllim të madh me princin Vit. Princi Vit ishte ai që u mbështet në aristokracinë reaksionare dhe ishte shumë larg popullit. Nuk i bashkëpunonte me ta dhe për këtë arsye ai vendosi që të largohet dhe u kthye prapë në Rumani i dëshpëruar. Me rëndësi është edhe konferenca e Parisit, që u mbaret në vitin 1919-1920 dhe Kongresi i Lushnjës. Për këtë konferencë ai dha kontribut të madh, duke mbajtur në Rumani mitingje, mbledhje të ndryshme dhe të gjithë telegramet për çfarë flitesh në ato mbledhje i dërgonte te konferenca e Parisit.
Asdreni më vonë u zgjodhi dhe kryetari i shoqërisë bashkimi. Shoqëria bashkimi u formua me bashkimin e tre shoqërive të më lartë përmendura, që ishte shoqëria Dituria, Drita dhe Dia. Më 1922 u emërua sekretari konsulatës së shqiptarëve të Bukureshtit, e emëruan vetë shqiptarët që jetonin atje. Më 1937, me rastin e 25 vjetorit të pavarësisë, kthehet për të fundit herë në Shqipëri. Në moshën 75 vjeçare vdiq në Bukuresht dhe u varros atje në vitin 1947. Ktu përfundon jeta e Azrenit, ndërsa tani do vazhdojmë me veprimtarinë letrare të Azrenit. Azreni është autor që u bën pjesë në të dy periudhat letrare, periudhën e rilindjes kombëtare dhe periudhën e realizmit. Periudha e rilindjes kombëtare ishte, ose ndryshe romantizmi shqiptar, ishte ajo periudhë që u krijua dhe e krijoi Jeronim Derada me veprën e tij Këngët e Milosaus në vitin 1836, ndërsa periudha e romantizmit menjëherë u krijua pas periudhës së rilindjes kombëtare me veprën Baba Tomori që e botoi Andon Zako Çajupi në vitin 1902. Motivi në poezitë e tij të Azrenit ishte patriotik, shoqëror dhe të dashurisë. Ai gjithsej ka shënuar 314 poezi me 14.000 vargje. Tani do përmendim veprat e tij që i botoi. Në vitin 1903 mblodhi poezitë dhe i botoi në Bukuresht Reze Dielli, që gjithsej kishte 88 poezi. Për këtë vepër kemi disa mendime që dhan autorët tanë. Mendimi i Çajupit për librin e parë ishte: "Të lumt ja vjesha që ndrin si Reze e Diellit. Je vjeshëtor i madh, nuk mund të them se ç'ndjen nga në zemër. Tani besoj se na imbeu nuk vdiq, se vendin që la ai bosh e zure ti. Ndaj dua të mbaroj këtë letër si e nisa. Të lumt, të lumt." Më pas, mendimi i Duçit vjen, duke thënë: "Më vjen keq sepse un digjem për të kënduar çdo gjë të jetë shqip. Jo pastaj vjesha si të tuat, shumë të bukura, punor vëlla pa prerë, puno pa u lodhur, puno pa frikë, puno për atë vend, puno për urëzimin e letërsisë tonë, puno, puno, puno." Gjithashtu, në vitin 1912, botoi veprën e dytë, Ëndra e Lotë, që është e përmbledhur me poezi patriotike. Më 1930 botoi veprën e tretë dhe të fundit, Psallme Murgu, që gjithsej përmbante poezi patriotike, erotike, filozofike, të natyrës e tjerë. Nuk mund ta lëm pa e përmendur ka fundi i prezantimit që gjithashtu Azreni është autori himnit kombëtar për të gjithë shqiptarët që e titulloi poezinë Betimi mi flamur dhe sot është ai hymn që e këndojnë të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Pra nxënës, ky është kontributi im që e dhash për këtë prezantim në lidhje me jetën dhe veprimtarinë letrare të Azrenit. Nuk mund ta lëm këtë punë pa detyrë shtëpie. Ju, për detyrë shtëpie, duhet ta jepni kontributin tuaj duke bërë një analizë të poezisë. I dashur Adhe. Ju falënderit për vëmendjen, ju falënderit që më ndoqët, dhe gjithashtu nuk mund ta mbyll këtë prezantim pa thënë disa fjalë. Qëndroni në shtëpi në këto kohë të vështira, kujdesuni për higjienën personale dhe mos e lëni kohën që t'u shkojë kot. Mësoni, mësoni, mësoni.